Salla ende nuk është mbushur, andaj Ramush Haradinaj e shpenda Ameti i kanë kohë të darkojnë. Nuk dihet nëse darka e ngopi, por Haradinaj t'ju desht edhe diçka nga ushqimi këtyre fëmijëve. Pastaj, dy liderët e koalicionit AAK-PSD hynë në shkollën Shkëndija në Hajvali bashk edhe me kandidatin për deputet nga kjo lagje Halel Matoshin. E numri 110 në listën e deputeteve të këti koalicioni tha se qeveria potenciale udhëhequr nga ta do të ketë guxim të marrë vendime të mëdha. Na mundem me fol e me thonë 200 lanë të punës, me fol për sanat të cilat një ekonomist si unë e di që thjesht matematikisht jam problematike dikush me thonë. E pretendenti për ta udhëhequr qeverinë për herë të tretë është korrështar të di për mbajtjen e një shishe uji. Por, kur mori fjallën, bëri thirje të votohet koalicioni 100%. Si soj, ja ushtonë përëshin gjithë, që po jenë vetë vetja, po ushtria, po trepqa, po mosëndanja Kosovës, po taksa, po zhvidi yjnë ekonomike, jo në me punu për tjerë. Me atë që tha dyher i dërhequr nga krye qeveritari, undaj kënaqur një qytetar. Ramushe të duhet vazhdu se është i gëzimshëm, është i trim, është i fjollës edhe i kohë hi e ven i kusë kanë Ramushe. E ajo që provoj para hyrjes këtu, si duket i ndimoj Haradinaj që të kaloj pa u lodhur. Kanë e fënë gjitë, asë e smohit. Po, alisat një e kënë.